Bonusi për bebet, rritet numri lindjeve. Kryeministri Edi Rama deklaron se në rritjen e lindshmërisë ka pasur efekt bonusi bebeve. Në një konferencë për mediat, ai tha se 15.135 fëmijë janë përfitues, ndërsa u shprej bindur se efekti bonusit do të vi duke u përmirësuar. Fal bonusit të bebes, ose nisur nga bonusi i bebeve, kemi një rritje të numrit të lindjeve për 6 mujorin e parë. 15.135 fëmijë përfitues, ndërkohë që jam i bindur që ky efekt do të vi duke u përmirësuar si rezultati kësaj politike që ka rezultuar e suksesshme në vendet e tjera. Nuk kemi shpikur asgjë. Dhe mendoj që po jep shenjat e para, ka thënë Rama.